Bajrami. Indrita? Po atëherë ashtu edhe si që është raportuar, pikrisht tu në fshatin Raushiq të komunës së Pejës mëngjesin e sotëm ka ndodhur një rast tragjik, ku një person me inicialet VM rreth 24 vjeçar ka humbur jetën shkak i shpërtimit të një mini cisterne, e cila ishte e vendosur prapa kësaj pompe derivate që gjendet prapa meja, apo më saksisht mbrapa kamionit që mund të shihet në pamje. Personi i ndjer nuk ka qenë person i kësaj kompanie, por ka qenë punëtor, nuk ka qenë punëtor i kësaj kompanie në fakt, por ka qenë punëtori i cili është thirrur për ta bërë sanimin e një problemi tek cisterna dhe dyshohet se i njëjti derisa ishte duke punuar mbi të e njëjta ka shpërthyer. Shpërthim ky i cili ka rezultuar fatal për të. Deri para pak çastësh këtu ishin ekipet e mjekësisë ligjore të cilat edhe e bën tërheqjen e trupit të pajet dhe po ashtu u bë edhe lirimi i rrugës për qarkullim. Faleminderit Indrita për më treja të fundit nga rastin në Pej. Ndërkaq vazhdojmë me